Ju përshëndesërisht nga studio e lajmeve këtu në abcnews. Me mua në studio është Ministri i Brendshëm, zoti Sandër Lleshaj. Mirë se erdhët, zoti Ministër. Kënaqësi ju kemi në studio. Do ta nisim me një opinion për lajmin e ditës. Ka nisur ditën e sotme vetingu në polici, një proces i shumë diskutuar. Do doja dija pritshmëritë tuaja për këtë veting. Më në fund u bë mundur që të filloj procesi i përgatitur prej shumë kohësh, me vështirësitë e vetën në fillim, po tashmë ka filluar, pra që sot është bërë njoftimi publik nga Komisioni i Jashtëm i Vlerësimit, i cili ka marrë në shqyrtim dosjet e para. Pritshmëria është që të ndodhi ajo që ka ndodhur në sistemin e drejtësisë, pra që njerëzit të certifikohen, të kalojnë përmes këtij procesi. Unë kam besim të madh që policia do të dëshmojë një gjendje tjetër nga ajo që është dëshmuar te gjyqësori, por gjithsesi ne jemi të hapur për çfarë do rezultati që të vijë nga rëndësishme ka është procesi. Dakord, në fakt oponentët tuaj, oponentët e idesë së vetingut polici mendojnë që është momenti për të qenë një goditje selektive, sidomos ndaj policëve të ndershëm apo njerëzve në uniformë të cilët punojnë me përkushtim në luftën kundër krimit. Kjo është një ndër akuzat e kundërshtarëve tuaj. Po akuzat e kundërshtarëve janë të gjitha ndjekin një model, paragjykues sipas të cilit goditet gjithmonë e mira. Këto nuk mund të komentohen kjo qasje. Kjo qasje që gjithmonë ne do godasim mirë dhe do të nxisim të keqen është jashtë komentit, dhe në fakt nuk meritojnë shumë vëmendje. Unë për vete nuk u kushtoj shumë vëmendje tashmë, për që i sinqert, për arsye se shoh që në mënyrë konsistente dhe sistematike akuzat janë krejtësisht të pabazuara. Ligji për vetingun nuk është bërë në shtyse jashtme, ka qenë shtyse brendshme e jona për ta bërë vetingun në mënyrë që reformës në drejtësi të jepnin po ashtu edhe një polici të reformuar në kuptimin e plot. Dhe është ndjekur një njëjti model si në reformë drejtësi edhe në polici, dhe do të jeni të sigurt që do të kemi po të njëjtat rezultate në kuptimin e saktësisë dhe ndeshmërisë procesit. Dhe procesi është krejtësisht i pavarur prej nesh. Më po të më pyesni sot kush është kryetarja e komisionit, di që është një zonjë, po emrin nuk e di, sinqerisht. E qartë. Le të shohim, sepse vetingu nisi dhe natyrisht që gjatë rrugës do të ketë edhe problematika, diskutimet e ndryshme, do të doja të merrja një opinion për një tjetër aktualitet që është çorja në prokurorie 6 ish deputetëve të Partisë Demokratike. Ka patur një video që ka qarkulluar në një moment. Unë kisha sekretarin e përgjithshëm të Partisë Demokratike në orën e kaluar informative, i cili thotë që deputetëve ju është ndaluar të hynë në polici, ka patur vërtet një tension verbal, por përfaqësuesit e uniformës së policisë, punonjësit e shtetit janë gjetur duke pirë, duke konsumuar pije alkolike në ambientet e brendshme të drejtorisë së policisë. Në fakt, ish deputetët për të cilët ju flisni kanë shkuar vetë në prokurori, sepse vetë kanë shkuar dhe në polici. Është një, besoj tashmë opinioni publik është i qartë për pamjet, se për fat mirë është gjithçka është dokumentuar në video, dhe është e qartë që kemi të bëjmë me një akt të paprecedent të dhune që ushtrohet nga jo vetëm deputet, po ish ministra. Ish ministra të cilët ushtrojnë dhunë fizike ndaj punonjësve të policisë, të cilët deri dje i kanë patur në varësi, i kanë patur në drejtim. Dhe alibit qesharake, më duken infantile për të thënë se çfarë po bënin punonjësit e policisë në momentin që këta pas kanë bërë zbulimin e madh, janë të pavlerë. Edhe sigur punonjësit e policisë të kishin qenë duke pirë, gjë që s'është e vërtetë. Kjo nuk e relativizon as pak, nuk e justifikon as pak atë gjest të turpshëm, jo vetëm paligjshëm, po dhe të turpshëm në aspektin etik, se si një ish ministër, apo disa ish ministra, qoftë të punëve të brendshme, apo drejtësisë, apo tjerë nuk i bëjmë mend, të sulen me dhunë kundër policisë së shtetit. Të ushtrojnë dhunë ndaj punonjësve të policisë, të cilët kanë thjesht detyrë të mbrojnë atë institucion, të zbatojnë parametrat e caktuara. Të qenit deputet nuk i jep askujt asnjë drejt përballë policisë me vudor me policinë, përkundrazi. Dakor, megjithatë thuhet që është konsumuar pije alkolike në ambientet e brendshme të një institucioni shtetëror si drejtoria e policisë. Ka patur gjetje të kësaj natyre? Dëgjoj, zotë Milorin, ju keni fatin e keq që jeni detyruar ti konsideroni gjitha këto. Ndërsa unë kam fatin e mirë që mos ti konsideroj. Është absurditet. Është e pavërtet. E pavërtet patjetër, po është absurditet edhe të paraqitet si argument, kur i jep përballë një akuze të drejtë për drejtë të dhunës ndaj policisë shtetit, të nxjerrësh argument që po pinin ata. Edhe pastaj
edhe sigurisht duke pirë ata. Çfarë do thotë kjo? Justifikon vajtjen e tyre me dhunë brenda mjedisëve të komisariatit? Është dhunë ndaj një institucioni shtetëror, ndaj komisariatit policie, të cilin ata kanë drejtuar deri dje, edhe pretendojnë ta drejtojnë nesër. Unë nuk arrit ta përfituroj dot se si një ministër apo unë për veten time nesër të mund të bëj një gjest dhune ndaj një policit kudo në Shqipëri. Nuk e i përfituroj dot. Etika ime do të kishte vdekur. Përveç tjerave, përveç ligjit dhe barrierave të tjera. Por një barrierë etike dhe morale të ndalon ta prekësh me dorë një polic i cili mbron ty, i cili ka shërbyer deri dje, të cilin do ta drejtosh nesër. Dakor, ne do të flasim pak më vonë për qasjen e policisë, sidomos për protestat e opozitës të shumë diskutuara, por do doja të ndalesha në luftën kundër krimit. Nisur nga progres raporti i Komisionit Evropian, në fakt evidenton bashkëpunimin që policia ka patur edhe me polici të vendeve tjera të Bashkimit Evropian. Do doja dija se në çfarë pike jemi në luftën kundër krimit dhe më konkretisht do doja të dinim disa shifra më tej. Unë mund t'ju them me përgjithësi, por dhe me krenari, që lufta e institucioneve shqiptare në tërësi, sidomos e policisë shtetit kundër krimit, është një fazë intensiteti shumë të lartë dhe një fazë ku treguesit janë jashtëzakonisht optimist. Mund të them që vetëm për vitin 2019 ne kemi shkatruar ndërkohë 11 grupe kriminale, pra vetëm për këtë vit. Dhe arrestuar 106 antarë të grupeve apo bandave kriminale, vetëm për këtë periudhë për cilin po flasim. Ndërkohë që treguesit e përgjithshëm të nivelit të sigurisë në vend janë më të mirë në kontekstin historik. Kjo është e provuar, kjo është e padiskutueshme, unë mund t'ju them vetëm kaq. Nëse ju jam i grafik. Ky është grafiku i vrasjeve për këto 10 vitet e fundit në Shqipëri. Po të shihni vija kuqe është mesatarja, dhe ne jemi këtu në vitin 2018 kemi 51 vrasje nga 126 që ishin në vitin 2012. Vetëm kaq mjafton të thuash. Dakor, megjithatë, ne mund ta largojmë këtë. Pretendimi ngritur është që vërtet mund të jetë ulur numri vrasjeve, por është shtuar, le të themi, krimi organizuar, krimi sofistikuar. Mund të jetë ulur krimi në rrugë, por është sofistikuar krimi organizuar. Unë mund t'ju them kaq që krimi organizuar është goditur në mënyrë intensive. Sigurisht që Shqipëria ka krim të organizuar, ka trashëguar një krim i cili është rritur për gjatë viteve, është sofistikuar, është fuqizuar, por në një mënyrë po aq intensive është fuqizuar lufta kundër tij. Dhe po ju them që sidomos në 2 vitet e fundit rezultatet janë impresionuese dhe raporti i Komisionit Evropian po ta shihni flet për good progress. Në atë raport asnjë fjalë nuk është e tepërt. Është një raport sintetik i analizuar mirë, i peshuar mirë dhe çdo fjalë ka domethënie kod. Diku thuhet ka një farë progresi. Ka progres fillestar, ka some progress, ka good progress. Dhe unë mund t'ju them që flitet për progres të mirë, sidomos në fushën e krimit, luftës kundër krimit organizuar. Dhe po ju them, nëse do ta krahasoni këtë raport me raportet e publikuara edhe për vende të tjera që ishin në të njëjtin stad me ne, Malezi, Maqedonia, Serbia e tjerë, do të shihni se në shumë tregues gjuha e përdorur ndaj Shqipërisë është më pozitive, më inkurajuese, vlerësimi është më i lartë, edhe se vende të tjera të cilat i kanë hapur ndërkohë negociatat. Dhe këtë është e provueshme. Ju mund ta verifikoni krejt lehtë. Pra do të them që lufta kundër krimit organizuar është një fazë shumë të rëndësishme. Atje gati nuk janë përmend emra kaposh të bandave kriminale që janë futur. E vërtet është vënë për vitin 2018, për vitin 2019. Sa grupe kriminale operojnë? Çfarë shifrash kemi? Sepse ka ngelur në memorien e shqiptarëve deklarata e Zotit Luë, ish ambasadorit, 4 familje, 4 klane mafioze, 40 organizata kriminale. Ku jemi me këto shifra? Tash unë mund t'ju them që në vitin 2018 janë goditur, shkatruar 22 grupe kriminale për vitin 2018. Po. Dhe 11 janë shkatruar deri tani në Shqipëri. Qartë. Pra që bëjnë 33. 33 deri tani. Unë nuk flas se sa janë. Pastaj kjo puna e dhënies shifrave nuk duket një lloj falli që nuk vlen, sepse një grup mund shkatërrohet. Sa keni ju në dosje ose se dua të di pastaj më tej se si po punohet për shkatërimin e të tjerë. Unë them çfarë kemi bërë, jo çfarë do bëjmë. Çfarë do bëjmë do ta shihni kur të bëhet. Përgjithsisht unë jam që të vi dhe publiku të jap një shifër të bërë, mos të shpreh objektivat. Dakor, por do të ketë një rezultat konkret tani afër për shembull? Po ju them që rezultate konkrete kanë vijshmëri dhe do të ketë pa diskutim. Do të ketë ndonjë emër tjetër të madh, ndonjë. Nuk mund të
të vjetë shfikuresht e këtu, por ju them që... Njerëzit janë të interesuar, sepse ka dhe zgjedhje në Prag dhe është situata disi e tensionuar në lidhje me rendin. Mund t'ju them kaq, që me organizimin që ka, me motivimin që ka, me bashkëpunimin e jashtëzakonshëm që kemi me partnerët ndërkombëtar, lufta ndaj krimit të organizuar do të njohë një crescendo të jashtëzakonshme. Duke nisur nga muaji qershor apo? Jo, në vijueshmëri, po i them, dhe kjo që është bërë ndërkohë, po të merrni të shihni të 11 grupe që po flasim le, dhe 106 persona të arrestuar janë pjesë të grupeve të organizuara, nuk janë kriminalë të arrestuar, se po themi të arrestuar për krime të rënda janë 1887 veta për 5 mujorin. 1887 për krime të rënda. Po ekskludoj këto, po flas vetëm për krim të organizuar, janë 106 antarë të bandave të organizuar kriminale. Është një shifër që duhet konsideruar. Ne nuk i kemi bërë reklam, sepse mu më duket një lloj reklamën me këto shifra më duket e pa vetë etikisht nuk më pëlqen. Nuk mund të kem në një krenarit madhe se u futën kaq njerëz në burg apo u arrestuan kaq njerëz, por kur vjen puna për të bërë një bilanc, atëherë me përgjithësi them që bilanci është pozitiv dhe e ardhmja e kësaj lufte është po kaq intensive. Dakor. Megjithatë, burimet kryesisht mediatike bëjnë me dije që situata e kriminalitetit në vend nuk është e qetë dhe përmendet Shkodra, Elbasani, Durrësi, si është situata në këto qytete, si është situata në Shkodër? Unë mund t'ju them sigurisht që këtu krijohen edhe mite për shkak të jo mediatiku në quaj politike që janë krijuar këto, por realiteti është disi ndryshe mitit. Shqipëria ka parametra sigurie sot, të cilët nëse u besojmë numrave dhe shifrave objektive, janë të krahasueshme me mesatarët europiane dhe të rajonit. Sa i përket shifrave objektive, numrave. Sa i vjen perceptimit, atëherë këtu, sipas perceptimit, ne duhet të kemi frikë të madhe, sepse këtu nami bëhet. Ka njerëz që kanë frikë, ka qytetarë që kanë frikë. Jo, qytetarët përgjithsisht. Nisur nga... Po sigurisht, po varet se ku t'i referohen. Dhënat jo. Nëse qytetarët dhe ne do të besojmë të dhënat, nuk ka vend për frikë Shqipëri, përkundërzi. Dhe këtë e provojnë një dinamik e çuditshme e fluksit të vizitorëve të huaj që vinë në Shqipëri. Po ju them, nga viti 2008, në vitin 2008 ne kemi patur rreth 8 milion hyrje dalë në kufirin tonë. 8 milion. Në 2018 ne kemi pas 23 milion qytetarë, shqiptarë të huaj që kanë hyrje dalë në për kufit tanë. Pra ka një dinamik të jashtëzakonshme. Dhe vetëm kaq përftyroni. Pra 8 me 23 në harkun e 10 vjetëve. Është një dinamik e cila flet për një vend që vizitohet, një vend që ka lëvizje, një vibracion të jashtëzakonshëm në jetë, dhe nuk është tu. Nuk e shohun kaq zi. Unë do të doja të dija se si e shihni tek të dhënat tuaja, sepse për shembull për qytetin e Elbasanit, një kolegu jon thotë është qytet i heshtur. Bandat lënë njëra tjetrën të qetë dhe qytetarët vazhdojnë jetën e tyre të përditshme duke ditur që mos prishin raportet mes bandave. Grupe kriminale funksionojnë ende në shumë qytete të Shqipërisë. Funksionojnë në Shkodër, përmendet ju, Elbasan, Vlorë, Fier, Tiranë, Durrës, Korçë, ka grupe kriminale. Tash pyetja është, po kur dini që ka grupe kriminale, pse si kapni sot? Jo sot, ku jemi me luftën ndaj tyre? Problemi është me grupet kriminale, grupet e krimit të organizuar kërkohet një mënyrë tjetër luftën ndaj tyre, sepse duhet dokumentuar. Ne mund ta dimë fare mirë, siç e ditë gjithë Amerikë që Al Capone është një kriminal i madh, por që shumë kohë brithe rrugëve derisa gjetet një mënyrë madje anësore për ta vënë para drejtësisë. Kështu që edhe tek ne po punohet shumë për këtë punë. Kemi struktura të ngarkuara që punojnë vetëm me grupet e krimit të organizuar, struktura që i paraprin spaku të ardhshëm në kuptimin e misionit dhe të objektit punës. Unë mund të them kaq, më tepër s'mund nuk është për konsum. Ju përmendet Al Caponen, por ka vërtet individ të tillë të cilët duhet jo, ndoshta jo si Al Caponia, por ka individ të tillë në dosjet tuaja të cilët i kanë fshehur gjurmët dhe ju do të përpiqeni vërtet shumë për të vërtetuar ato që kanë bërë? Jo, unë besoj që në Shqipëri ende nuk kemi të bëjmë me një nivel të sofistikuar krimi që të jetë i ngjashëm me ato që përmendni ju. Pra, krimi në Shqipëri është ende i pa pjekur, i pa sofistikuar në atë nivel sa tjetë e vështirë lufta ndaj tij. Prandaj jam optimist. Për arsye se koha që ka patur në dispozicion, burimet financiare që ka, e tjera me radhë, e bën atë të brisht përballë forcës së ligjit, aq më tepër kur forca e ligjit sot
shumë fishohet për shkak të bashkëpunimit të madh ndërkombëtar. Ne kemi një nivel bashkëpunimi që shkon për ditë në rritje. Ju sapo keni parë këto ditë 50 oficerë të Frontexit që kanë ardhur për të marrë me kufirin, vetëm një segment të kufirit tonë. Skema të ngjashme, projekte të ngjashme do të ketë edhe në fushën e krimit të organizuar. Ekipet përbash të hetimit të cilat do synojnë që ta shkullin me rrënjë krimin, i cili edhe po shkull sot mbin prap diku tjetër, sepse është një fenomen që e shoqëron njeriu. E rëndësishme është që lufta jo ndaj tij mos epet kurrë dhe mos të stopohet kurrë, dhe bashkëpunimi ndërkombëtar është një element i shtuar i cili do na jep energji dhe forcë të reja për arsye se shtojmë burimet, shtojmë kapacitetet, shtojmë njohurinë, teknologjitë e tjera që duhen për ta adresuar krimin organizuar. Dakord. Doja të dija, keni ndonjë operacion të përbashkët me homolog të vendeve të tjera, me polici të vendeve të Bashkimit Evropian, vendet fqinj, Itali, Greqi, ndoshta për të patur një goditje, sepse ne dëgjojmë, japim lajme për shembull që goditet një organizat në Itali, shumica dërmuese shqiptar, ose në Greqi ku ka edhe shqiptar. Ka ndonjë operacion të tillë në dinamik? Se çfarë ka në dinamik, nuk mund të them. Vetëm mbasi ndodhin, edhe atëherë, mbase unë përgjithsisht nuk dalë, edhe kur ndodhin këto, nuk dalë për t'i bërë jehon operacioneve, por ju thashte, jeni të sigurt për një gjë, që kur nuk ka qenë me organizuar e gjithë puna e policisë shtetit dhe strukturave tjera, e prokurorisë, e partnerëve ndërkombëtar për të marrë me këtë çështje. Shkurt dhe sakt, krimi i organizuar në Shqipëri nuk mund të ketë perspektivë para që kosa Shqipëria synon një perspektivë europiane. Dakord, por kundërshtarët tuaj pikërisht këtë thonë, ka një polici të kriminalizuar, një prokurori në dorën e Edi Ramës dhe duket sikur gjithçka është e organizuar në favor të krimit. Sikur të dëgjojmë kundërshtarët, ne duhet ikim gjithë nga ky vend, se ky është ferri i vërtet. Domethënë, po dëgjoja sot një nga këta kundërshtarët që edhe për lajmin e madh të rekomandimit të Komisionit Evropian thoshte që nuk mund t'ja hidhni ju Bashkimit Evropian orë të mirë. Kjo ishte pak a shumë mesazhi. Dhe sikur ne po bëjmë në hile për t'ja hedhur Bashkimit Evropian që t'hapi negociatat. Edhe sikur t'ja kishim hedhur do ishte mirë, do na kishim mbështetur që bravo i qoftë që ja hodhët dhe i hapim negociatat. Por duhet të them që nuk i konsideroj, sinqerisht, mund duket arrogancë, por e kam nga bindja e thellë ime që akuzat të cilat vijnë nuk i konsideroj për arsye se janë aq absurde dhe aq pa baza sa që nuk e meritojnë vëmendjen e një ministri që ka angazhim për të marrë me punën e tij. Dakord. Do të flasim pak për protestat e opozitës. Dua të ngelem tek çështja kyçe, përdorimi i gazit lotësjellës. E para kam një kurreshtje, ishte strategji që mos të kishte një përplasje mes forcave të policisë dhe protestuesve dhe për të shmangur kjo përdoret gazi lotësjellës në mënyrë kaq masive dhe uji për të shpërndar protestuesit. Si e vendosit këtë strategji? Sigurisht me menaxhimin e protestave merret policia dhe jo ministri. Ministri i Brendshëm ka patur vetëm një rol në këtë, që ka përcaktuar një objektiv të qartë për policinë e shtetit, atribut të cilin i jep ligji për të përcaktuar objektivat, që e kam pagzuar një 0 ose 110. Njëshi i parë do thotë reagoni një moment, një çast më vonë në kohë nga ata që keni përballë. Njëshi i dytë do thotë ushtroni një nivel dhune më poshtë nga dhuna që ushtrohet ndaj jush. Dhe 0 do thotë 0 viktima. Ky ka qenë objektivi i dhënë për policinë e shtetit, 1-0. Një moment më pas, një hap më poshtë në dhunë dhe 0 viktima. Se si policia realizon këtë është detyra e policisë. Policia ka zgjedhur atë qasje, e cila është krejtësisht në përputhje me standardet më të mira europiane edhe botërore. Po ju them që në qoftë se mund të bëjmë krahasime me policinë shqiptare, mund t'i vëmë nota negative në shumë aspekte. Në këtë aspekt, edhe krahasim me policitë tjera të vendeve shumë të zhvilluara europiane, mund të marrë një notë më të lartë në mënyrën se si ka përballuar protesta ekstremisht të dhunshme, protesta ku është ushtruar dhunë e rrezikshme për jetën e punëtorëve të policisë. Jo thjesht dhunë. Dhe përdorimi i gazit është mënyra e vetme për të përballuar një protest pa viktima.
Dakord, por nga ana tjetër është një gaz lotësjellës i cili ka prekur edhe gazetarët tanë duke raportuar, edhe qytetarë të cilët kanë qenë diku më tutje, pra duket sikur ka një shtrihje më të madhe veprimi dhe vërtet nuk ka dhunë fizike mes protestuesve dhe policisë, por ka një prishje të qetësisë dhe prekje të... Ka prekje të tretëve. Po, të tretëve, më korrekt. Dhe për këtë prekje të tretëve, ndjej keqardhje të thellë dhe e ndjej detyrë që për herë të kërkoj ndjes kujdo të treti, kushdo qoftë, gazetar, qytetar, kalimtar, i cili është prekur nga kjo ballafaqimi policisë me protestues të dhunshëm. Kjo ka ardhur si pasojë e pashmangshme e besprerjes së organizatorëve të protestës, të cilët e kanë zhvendosur protestën në mënyrë të pabesë atje ku nuk duhet dhe ku nuk ishte parashikuar. Për arsye se në qoftë se protesta do të ishte zhvilluar atje ku ajo është kërkuar për të zhvilluar, para kryeministrisë, policia kishte marrë masa për ta pastruar territorin nga të tretët. Gazetarët nuk janë të tretë. Kur futen vetë... E qartë, e kuptoj, është puna jonë, por gjithsesi raportojnë, nuk janë palë. Ndërsa spostimi i pabes, i protestës nga Bulevardi i Madh, tek parlamenti, tek drejtoria e policisë, krijon një situatë të paparashikuar dhe aty pastaj mpleksen protestuesit, policia dhe kalimtarët dhe qytetarët e tjerë që kanë thjesht punën e tyre. Do shta është tepruar me sasinë e gazit lotësjellës apo edhe ujit për të shpërndarë turmën, zoti ministër? Po që se do të shihni dhe janë gjitha për fat mirë, gjitha dokumentuara në mënyrë të shumë fisht, të shihni gjitha video, do të konstatoni që asnjëherë policia s'ka vepruar e para dhe asnjëherë nuk ka vazhduar reagimi policisë kur dhuna nga përballë ka pushuar. Asnjëherë. Ndërkohë që policia edhe me ligjin tonë, ka atributin e plotë që në momentin që fillon ushtrohet dhunë në një protest, ta shpërndaj atë. Nuk e ka bërë këtë, asnjëherë. E ka patur autoriteti ligjor për ta shpërndar, edhe mundësinë e ka patur për ta shpërndar, pra mundësinë fizike për ta shpërndar. Por nuk e ka shpërndar, i ka lënë prapë të vazhdojnë, i ka lënë prapë të gjuajnë, apo të shajnë, apo të... Do të vazhdoj kjo strategji, ka një protest përsëri të dielën, do të ketë protesta përsëri? Një gjë është e qartë. Dhuna nuk është opsion. Dhuna është e papranueshme. Është dënuar jo vetëm nga ne, i keni në sintoni të gjithë partnerët, ata partnerët e cilët e duan këtë vend. E duan vërtet. Ata që ja kanë bërë këtë vend, e kanë rritur në ditë më vështira, na thonë mos bëni dhunë, sepse dhuna nuk është opsion në një vend që do të hyjë nesër në Bashkimin Evropian. Në një vend që është antar i NATO-s. Dakor, gjithsesi ka pretendime nga pala tjetër për ushtrim dhune. Madje ka pretendim për përdorim të plumbave të gomës. Ka përdorur policia plumba gome, zot ministër? Nuk po refuzoj këtë pyetje. Megjithëse thash duhet refuzuar në fakt. Për hir të vetë, po për hir... Jo, e kanë thënë në të studio eksponent të lartë të Partisë Demokratike. Eksponent të lartë asaj partie thonë që unë do të dilja si snajper në dritarin dhe ta vrisja kryetarin e opozitës. Dakor. Pyetja është a ka përdorur dhe ka policia plumba gome, kanë forcat e ndërhyrjes së shpejtë dhe policia? Policia ka dhe plumbat vërtet, jo gome, edhe të vërtet, në inventarin e saj. Jo, flasë në përballjen përballë protestuesve. Në përballje me protestuesët nuk ka armë policia, nuk ka patur armë. Po forcat e ndërhyrjes së shpejtë? Asnjë forcë që është angazhuar në menaxhimin e këtyre protestave nuk ka armë, asnjë lloj arme. Përjashtuar mjetet e përdorimit të gazit dhe të ujit. Pra plumba gome nuk janë përdorur? Absolutisht jo. E refuzoj, ta mendoj këtë punë, jo që absolutisht. Dakor. Kemi përpara 30 qershorin. Opozita thot nuk do të lejoj zhvillimin e zgjedhjeve, duket se qeveria juaj po shkon në zgjedhjet e 30 qershorit. Si do ta menaxhoni këtë situatë, zoti ministër? E para, ne jemi të detyruar të shkojmë në zgjedhje. Edhe sigur mos duam. Jemi detyruar nga kushtetuta dhe nga populli shqiptar, i cili pret të ushtrojë të drejtën e tij që ja ka dhënë kushtetuta dhe jo ne. E qartë. Dhe s'mund ja heqim ne. Sepse edhe ne mund thonim që... Qëndrimi preri juaj dhe kryeministri juaj nuk toleron në këtë pikë. Po sigur të thoshim dhe ne do i bojkotojmë dhe ne zgjedhjet. Punë e madhe, i bojkotojmë. Çfarë do të ndodhi? E kuptoj. Pra, nëse do të aplikonim të njëjtin standard me opozitën, i bojkotojnë ata, i bojkotojmë. Pra, futet në një spirale procedure, thoni ju, dhe mund të jetë precedent. Do na ndodhi që me datë një korrik të kemi kryetarët e bashkive që s'kanë më mandat pas zgjedhjeve. Do të kishim kaluar automatikisht në një gjendje jo demokratike të vendit. Kështu që zgjedhjet nuk i ka në dorë askush. Zgjedhjet, unë e them
jo rrallë tashmë, janë si puna e stinëve, janë një fenomen që vjen, thjesht vjen, siç vjen vera, pranë vera, dimri, maj, shkurti apo prilli, ashtu vjen dhe zgjedhja, dhe kur vjen. Kush është i gatshëm për të marrë pjesë, merr, kush s'është i gatshëm, s'merr pjesë, është demokratike të marrësh pjesë, aq sa është demokratike mos marrësh pjesë në to. Ama nuk është as pak demokratike të pengosh tjerë për të shkuar në zgjedhje. Dhe kjo s'mund të lejohet. Dhe kjo s'do të lejohet. Sepse e para punës ne nuk e lejojmë qytetarët shqiptarë që të ushtrojnë drejtën e tyre. Pastaj ne kemi po ashtu detyrë si organet të... Po si do ta menaxhoni, sepse me sa di në çdo qendër votimi ka një punonjës policie i cili do të qëndrojë jashtë qendrës votimit. Një. Mund të ketë situata dhe mund të jenë jo 1-2, mund të jenë 100 vet, 1000 vet, njerëz të cilët do të ndalojnë të tjerët për të ardhur në zgjedhje. Si do menaxhohet kjo situatë konkretisht? Unë them kështu që policia ka një detyrë. Po. Të merret me kriminalet. Dhe këtë detyrë do bëj. Do të merret vetëm me kriminalet. Ata që prashkelin ligjin dhe kryen krime. Edhe në aspektin zgjedhor ka shumë figura krimit parashikuara nga kodi penal. Pra. Shumë gjëra janë krime. Në qoftë se do kemi krime, policia ka detyrë ligjore të merret me kriminal. Nuk merret me qytetarët e paqësorë, nuk merret me njerëzit e... Nëse opozita do të jetë në qytetarët përfaqësues të saj që do të pengojnë zhvillimin mbarvajtjen e zgjedhjeve, çfarë do të ndodhë, çfarë merrni përsipër ju të siguroni atë ditë? Ne marrim përsipër të sigurojmë që mjedisi i zgjedhjeve të jetë i pa kontaminuar nga krimi. E qartë. Dhe kjo është e padiskutueshme, që policia do të marrë të gjithë masat që çdo kush i cili kryen vepra penale kundër të drejtës dhe lirisë për zgjedhje të marrë përgjegjësinë e tij. Tash nuk mund të bëj kështu për ushtrime se ne skenar tillë me 1000 veta që shkojnë në qendër votimi ne nuk i llogarisim. Se nëse tek çdo qendër votimi në Shqipëri do të kemi nga 1000 veta që janë kundër zgjedhjeve, atëherë zgjedhjet le mos të bëhen. Nëse shqiptarët mendojnë që ti djegin kutitë e tyre të votimit, le ti djegin. Në qoftë ama se janë grupe kriminale që duan ta bëjnë këtë punë, ata s'do të lejohen. Pra, duhet ta ndajmë qartë të punë. Nëse shqiptarët janë kundër zgjedhjeve të tyre, le të jenë. Nëse grupe të caktuara kriminale janë kundër zgjedhjeve dhe pengojnë të tjerët për ta bërë, atëherë ata nuk do të lejohen. Dakor. Zotë Ministru, unë ju falenderoj shumë për gjitha opinionet që ndatë në studion tonë, ishte kënaqësi. Faleminderit. Faleminderit dhe njëri isha me zotin Sandër Lleshaj, është ministri i Brendshëm.